Dua në këto momente të përshëndes zotin Andi Hoxhaj, pedagog i drejtësisë në Universitetin College of London, që na bashkohet në këto momente live në ditar. Mirë se vjen zoti Hoxhaj, kënaqësi që jeni bashkë. Faleminderit për ftesën, kënaqësi të jem me ju. Zoti Hoxhaj, ndikimi rus dhe kinez në Ballkan e flasim prej kohësh në fakt për ndikimin e këtyre dy superfuqive, por sa të mundur e ka perëndimi sot që ta parandaloj kur lidhjet me Ballkanin, si të Rusisë edhe të Kinës, dukshëm po bëhen gjithnjë më të forta. Problemi që ka perëndimi me vendet e Ballkanit perëndimor, edhe për sa i përket këtyre dy superfuqive, është se perëndimi nuk është se ka patur një strategji shumë të qartë çfarë do ndodhi kryesisht me Ballkanin perëndimor. Në disa raste vendimarrja e këtyre është shumë e ngadalshme, si për shembull ne sot mësuam që Bosnia do t'i hapen negociatat me Bashkimin Evropian dhe kjo është vetëm thjesht një hap për të hequr influenca ruse, po mirë, influenca ruse është shumë e përfshirë në Bosnjë dhe në fushën e tjera të vendeve të Ballkanit. Problemi që neve kemi aktualisht është që nuk kemi të qartë se çfarë do ndodhi me integrimin e këtyre në institucionet euroatlantike. Dhe shumë herë më shumë perëndimi vetë nuk e ka të qartë se ku do të shkojë me strategjinë e tyre dhe këto pastaj i kanë lejuar këto vende që të ndjekin marrëdhënie të tjera me këto. Po çfarë unë të theksoja është që Rusia dhe Kina ka një avantaj për sa i përket në vendet e Ballkanit perëndimor, se kryesisht lidhjet e këtyre bën drejt për drejt me lidhjet e Ballkanit perëndimor, kurse ku flasim pastaj për aleancat euroatlantike, janë kryesisht në fushat institucionale. Për shkak sepse Ballkani perëndimor nuk është se i ka institucionet e forta, atëre kjo do me goxha kohë për të zhvilluar dhe prandaj ndodhemi në këtë situatë. Po këtë vit është goxha shqetësuese dhe është goxha alarmante për shkak sepse 66 vende demokratike në botë do kanë zgjedhje, duke përfshirë Bashkimin Evropian, duke përfshirë Britaninë e Madhe, duke përfshirë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe duke qenë se ne jemi në një vit zgjedhor në perëndim, kjo e bën akoma edhe më shumë shqetësuese sepse vëmendja do jetë në politikën e brendshme sepse në politikën e jashtme dhe këtu në këtë janë avantazh këto vende që janë në kohë autokrate. Dakord, por Bashkimin Evropian ne prej kohësh e shohim të fokusuar dhe të investuar në vendet e Ballkanit perëndimor. Megjithatë, nëse sot ne flasim për influencë direkte ruse në rajonin tonë, ne flasim përmes Malit të Zi, dukshëm përmes Serbisë dhe Bosnjës, Vučić, Dodik. Po, ajo është influencë ruse në fushën politike dhe unë nuk vetë i që akum më njën influencë ruse edhe në vëndin tonë dhe në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, sepse ati e duke që është e qartë dhe dukshme sepse është në sferën politike. Po, ama në influencë ruse është edhe në përmedia, është edhe në fushat kulturore, është edhe në shumë sferat të ndryshme. Tani, që sa ato janë të fuqishme dhe sa ato dëmë të bëjnë në këto vëndet që sa po shtruat, ka një influencë të jashtëzakonshme në sferën politike dhe mund të dëmtojnë dhe nënvlerësojnë të gjithë në qëfar do të bëjë Bashkimi Evropian dhe integrimin e këtyre vëndeve. Por neve nuk do të marim të mishën, që influencë ruse nuk është edhe në këto vëndet e tjera dhe në sferat e tyre, sepse po të marim, po të shqipëm edhe mediat si në vëndet tonë. Po dhe në Maqedoninë është rritur goxha se si komunikohet e gjithë diskushta kundër perëndimit. Dhe kjo nuk do të thotë që nuk ushqehet nga qarqja ruse apo nuk financohet. Sepse neve pam dhe kemi parë që Rusia ka shpenduar mbi 300 milion dollar në të gjithë Ballkanin perëndimor dhe ato para që janë shpenduar nuk janë shpenduar vetëm në fusha politike, janë shpenduar edhe në media dhe kështu me radhë. Prandaj duhet ta marrim me shumë shqetësi influencën ruse. Dakord, influencën ruse me shqetësim, sidomos sa i takon Serbisë, kam përshtypjen, a duhet ju përmendet pak më parë që edhe vetë institucionet e Bashkimit Evropian, sikurse edhe disa shtete të mëdha të Evropës këtë vit shkojnë në zgjedhje, por a duhet menduar ndoshta pas zgjedhjeve, sepse me të drejtë ju theksuat që nuk ka kohë ndoshta përpara. A duhet menduar një strategji e re edhe më e prerë ndaj Serbisë, sepse çfarë pam një ditë më parë, unë e përmenda edhe në nisje, Vučić në të njëjtën ditë takon zonjën von der Leyen, kur shefi diplomacisë serbe u thon drejt Moskës për një takim me homologun rus Sergej Lavrov. Pra, një këmbë në Bashkimin Evropian, një këmbë në Rusi. A duhet një strategji më e drejtë për drejtë e BE-s për të bërë një ndarje o të vazhdosh rrugën drejt Evropës? O vazhdo me Serbinë dhe Kinën? Me Rusinë dhe Kinën?
Atëherë, ju kemi shumë të drejtë që respondoni këtë pyetje, por le të kemi pak mbas, para se të fillonte lufta në Ukrainë, ose se gjysa Europës ishte e ndarë për sa i përket qasjes me Rusinë. Le mos harojmë që Gjermania, ose se gjysma politikës në Gjermani ishte pro-ruse, edhe kishte një para afeksioni për sa i përket Rusisë. Vetëm munduaj që të fillonte lufta në Ukrainë që të kishte një ndryshim. Kështu që edhe vetë Bashkimi Evropian për sa i përket qasjes me Rusinë ka qenë kompleksuar. Mirpo tani është bërë edhe më qartë se ku qëndron. Për sa i përket pastaj Serbisë, akoma vazhdon të ketë teta dhe kryesisht në qarqet e brendshme të Bashkimit Evropian, që mendojnë se Serbia dhe kryesisht Vučić do ta kthejë Serbinë dhe ta bëjë më perëndimore. Dhe për shkak sepse Vučić është shumë i fuqishëm brenda strukturës së tij në Serbi, mendon, sepse ai mund të ndryshojë diskurs, por kjo është një strategji shumë e gabuar, sepse duhet të bëhet shumë e qartë që këto lloj veprime nuk janë të mirëpritura dhe duhet të jetë shumë herë më e prerë dhe shumë herë më e fortë. Pra zoti Vučić, si shumë autokrat, njohin vetëm gjuhën e forcës. Edhe duhet të bëhet shumë e qartë që kjo nuk do tolerohet, dhe kryesisht këtë vit që ne jemi në një zgjedhje, duhet të jemi shumë alarmant për sa i përket ndonjë zhvillimi që mund të ketë një për Kosovën, do të thonë ishte fatale. Por mendoj se alianca është e përgatitur për këtë pjesë, dhe për shkak se ne jemi në një vit zgjedhor, do jenë më të kujdesshëm. Mirëpo ngjelle për të parë, sepse Bashkimi Evropian këtë javë gjithashtu ka propozuar që do ta rishikojë për sa i përket politikës së zgjerimit, dhe aty janë disa rekomandime që Komisioni ka bërë, dhe ato pritet që të merren vendimet në qeshor, dhe disa nga ato vendime dhe propozime që janë bërë është që të bëhet shumë herë më shumë e qartë vëllet që nuk ndjekin të njëjtën politikë të jashtme, se ajo e Ballkanit, se ajo e Bashkimit Evropian, kryesisht për Ballkanin Perëndimor, ato nuk do jenë pjesë e BE-s. Le të presim që kjo do artikulohet më shumë, por kjo do ngjelet mbasi të mbarojnë zgjedhjet në Bashkimin Evropian në maj. E kuptoj. Edhe diçka të fundit, zoti Hoxhaj, çfarë ndodh tani me Vladimir Putinin, që siguroi mbështetjen sikur më parë në zgjedhjet e fundjavës së shkuar, që automatikisht prej tij, por edhe shumë të tjerëve lexohen dhe si mbështetje popullore për luftën. Pyetja që ngrihet prej ditësh është, do të mjaftohet Putini vetëm me Ukrainën, dhe këtu nuk flasim vetëm për fqinjet në kufimet të, por edhe për këtë Ballkanin ton të brisht. Atë nuk ka asnjë surprizë, dhe nuk do kishte asnjë surprizë që Putini nuk do fitonte. Madje të gjithë kupola në Rusi mendon njësoj si Putini, dhe po të shikojmë ata janë të gjithë ish agjentët e KGB-s dhe kanë të njëjtën politikë kryqëzimi, se ikën Putini dhe një nga ata të zgjidhet, kryqëzimi dhe të njëjta politikë agresive që Rusia do ndjekur. Problemi që ne po shikojmë është që Putini ka thirrur mbi 500.000 rusë të rezervës në ushtri, dhe ata janë më shumë ushtarë se që duhen për të shkuar në Ukrainë, dhe kjo është gjë alarmante, sepse ai mund të dojë që të marrë vende të tjera për rreth. Për sa i përket Ballkanit Perëndimor, kryesisht Rusia do vetëm që të ketë një destabilizim në Ballkan, dhe kjo është për shkak që të hapi një front të ri në Evropë, dhe frontin më i brisht është në Bosnjë dhe në Kosovë, për sa i përket, po në gjithë strategjia atje është të krijojë një destabilitet, dhe pasaj Bashkimi Evropian, po dhe Perëndimi, të ketë disa vatra të ndryshme luftëre me Rusinë, që ta bëjnë shumë herë më problematike për t'i luftuar dhe për t'i adresuar ato. Dakor, edhe për të parë se çfarë do të ndodhë, jemi në pritje edhe të një fushate të gjatë që do të nisë për institucionet e reja drejtuese të Bashkimit Evropian, kështu që do të ndajmë shumë biseda në vazhdim. Faleminderit për sot, zoti Hoxha, ju përshëndes. Faleminderit shumë, ditë të mbarë edhe juve.